Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në videon time të dytë në Albanian Gamer. Hello everybody, how are you? Sot kemi ardhur në lojën nga Arena Free Fire përsëri dhe sot do jetë sfida jon me 2 AVM. A do mundohemi dot të vrasim njerëz vetëm me 2 AVM? Le ta shohim. Por mos harroni çuna, bëni like dhe subscribe. Shkruani poshtë në komente ato që doni të thoni dhe aktivizoni zilen. Që kur unë bëj video, juve ju vjen ajo si tip lajmi që kam bër video dhe mund ta shikoni. Headshot. Por unë quna duhet të bëj shumë kill që të paktën të kem lek të marra vëme. Prandaj duhet të bëj sa më shumë kill. Qa qoti? Ka të 3 kill, 3 qote. Të shofim qëfar të ndodhi këtu në shipyard. Unë duhet të bëj sa më shumë killa, por edhe duhet të blej armë që nuk ushtojnë shumë. Se për ndryshe me zi sa e blena vëmen. Më janë këta këshue. Na, vranë me pëna 10 në. Opa, uli dhe tjetër në i. Ngeli vetë kjo vetëm ngeli. Shofim o qunat shofim, se më duke se ndeshja zani do bëhet një me një. Ja, mori shumë gani në aty. U e bleu avë me në kërë.
Tatës më vranë. Dy veta me 50 në... Një me 4 në moment. Kome usë pe. Bas kësaj ndeshje që unë t'ju tregoj dy emrat e mi që nëse doni, mund të më bani ftesë për shok. Njavme, një mora, tani duhet një tjetër. Shje, prable u avë me këtë. Bire se dhe një armë tjetër. Shimlaj. Është edhe njëri me avë me kundër shto. Më lam vetëm këta. Aqë më vrau, në për 2 zeta. Në 4 vetë, në vajti këshë. Po e pra vetëm ky po i vetë. Qa më latë vetëm tani? Ja, me avë me. Ja, më kapi dhe i mua. Presoj t'ju ketë pëlqyer kjo ndeshje çuna. Bëni like, subscribe, shkruani në komente dhe aktivizoni zilen për më shumë video. Kjo ishte për sot dhe miru pafshim.